Se e këm pa qabën me një lotë, nuk e di. Për ma mirë mo nuk ka qysh. Që 15 vite jem kapra. Kam qenë alhamdulillah në sëlsinë e mjekut. Mirë, po kënaqësia haxhit i mund gjeta. Shënjestër.net. Shumë mirë, alhamdulillah, për Allah i të malë. Allah ja mësëft krejt shkërshin atë vend shërë. Për ma mirë mo nuk ka qysh. Për e pa, kërë pas, lotë bresin shumë, nuk e di pse. Lotë së një mashna, se apet së mëjnë e folën. E pa imaginushme, shumë emocione. Se e këm pa qabën me një lotë, nuk e di. Gzimi malë. E për ato nuk përdi asë në që s'ka ma mirë. Kemi pas lutje për familje, për tafën e tonë, për këtë këto. Selamet e kemi dhonë, këmë punu në Zvicër, në penzion, tash mas pensionit kemi bon jetë me kryqet shtyllën e 5 të islamit. Sa ma shpet, sa ma të ri me shku në vend me pa, se shumë është i mirë. Shumë është i mirë, interesant është. Në tanë në ka kemi shku, vare Muhamedit, në tanë, perfekt. Jem doktor Jetlia Shiti, nga Roveci. Ishtë djeni veçantë. Inshallah çdo kush shkon, ja mundson Zoti me përjetu, me pa, me të vërtet esencën e kësaj bote, e kësaj jete, edhe rolin e njerëzit këtë tokë. Atje ish definicion tjetër. Kjo ka sakrificë e përbashkët e familjes, e jona, shoqënisë, e vendit punës, po Zoti inshallah na pranon edhe shohim hajër gjithë shoqëria për kësaj udhëtimi. Allah ja mundson të gjithëve. Jam punëtor në spitalin e Prizrenit. Kam qenë alhamdulillah në sëlsinë e mjekut. Edhe ishte ndjenë 2 fisht me shoqëru, me shërby haxhive. Kanë shku mirë pa eksese. Inshallah vazhdojnë edhe më tej. Që 15 vite jem kapra. Elhamdulillah, Allah kush ka dëshirë ja plotësoft e ja mundsoft. Sa më parë, sa më i ri, aq më mirë. Më shumë e shijojsh haxhin, më shumë i shijojsh gjitha ritualet që ta kanë haxhit. Sa herë vjen koha haxhit brenda trupit tim personal, lëvizin disa ndjenja që janë pa përshkurshme për me shku në vend. Edhe pse ka sakrificë, ka lodhje, mirë, po kënaqësia haxhit i mund gjeta. Për gjithë muslimanët e botës, sidomos ata që janë për kriza, i me lut enkas për ta, për Palestinë veçanërisht. Që Zoti më ndihmo, atje më mbizotëro paqja e qetësia. E për vendin tonë kuptohet që natyrisht kanë qenë pedave të veçanta. Hera parë, 75 vjeçar, në haxh kemi kaluar super. Fargjeshie mos nuk di sa më mirë. Nuk di sa më mirë. Inshallah i vjen Zoti si cilët me shku me vizitu atë vend shejt. Shënjestër.net.